aqui na em greve por ne pic normal que trepja me mete nem te verit Kosovës, mas me com te tercuina por passonia ionia. Se por fundo a greve. Por fundo a greve, se não é ofrendo do custo, por chamá-la de Në qofë se ato prapë nuk realizohen, na prapë hinë angrevë, e munu me hi me do mosa ma të repta, jo si këtu, për shama. Dullu me pezullun për hatër populatës. So është gjenje kaotike, greva nuk u krye, greva u pezullue, nuk është e përfundume. Këna unë nja fatë qeverisë, qofë se fillon me punu për qitu, na e loma fatë halos, s'ka një skurgju, na këthihëm greve. Greva është e pezullume. Kush ju ka premtu juve që këmë? Na ka premtu kryeministri. Definitivisht, pas shkresës së dhënë nga kryeministri, nuk u arritën objektivat që ata i ka kërkuar. Ullën një përbërje e një trupe të përzgjedhur nga grevestet, dhe pas diskutimeve shumë të gjata, që nga dje, erdhën deri te disa konkluzionet të cilat janë greva të mos ndërpritet me asnjë çmim, që shkresa e kryeministrit të Kosovës e vlerësohet se nuk i ka plotësuar kërkesat e minatorëve. Kërkesa e minatorëve është që mbi prosinë e Trepçes nuk ka negociata në asnjë formë dhe ajo duhet të vete dhe si pronë dhe në prosinë të qeverisë Republikës së Kosovës. Brenda një muaji ditë qeveria duhet të sjellë Bëslarku, për një mujtë, duhet të sjellë një vendim se Trepça në asnjë procedurë nuk do të hyjë në proces të privatizimit, të garantoj do të thotë se Trepça nuk do të hyjë në proces të privatizimit, dhe përveç kësaj, qeveria duhet të dëshmoj në fond të shkruar me një njoftim drejtuar minatorëve dhe mbi punën dhe angazhimin që do të bëjë në funksion të sqarimit të statusit të Trepçës dhe aprovimit të ligjit, dhe nëse vëllimi punime dhe angazhimit të qeverisë e dëshmonë se gjithçka ka marrë rrjedhën e duhur drejt të sqarimit të statusit, atëherë grevistët dhe minatorët presin për 5 muaj ditë si afat maksimal i sqarimit dhe definimit definitiv të statusit të Trepçës si dërbari publike. Në të kundërtën, edhe pas një muaji ditë, nëse nuk bëhen këto veprime të cilat janë kërkesa, atëherë greva i rikthehet atje ku ka qenë, por tash kthehet në një formë kurrë tjetër, duke ndërprerë çdo formë komunikimi me qeverinë dhe për çdo veprim të mëdhtëshëm të grevistëve ose për çdo pasojë eventuale grevistët duke i marrë në pasojat, por llogaritet si provokim i institucioneve për mosprirje të obligimeve ndaj kërkesave të minatorëve. Stafi menaxhues me këshillin organizativ kanë shkue, kanë bisedue dhe na kanë prue një shkres. Shkresa është e dorëzuar pej Kryeministrit të Republikës Kosovës Isa Mustafës. Ka kona të shkres? Na shkres, na i kemi paracit kërkesën të unë, që që thashtë edhe në fillim, mu shëndruhe në ndërmore publike. Në atë shkres nuk thuhet që është definitive e sharun statusi për momentin i Trepçes. Por, si mas marveshes, si mas shkreses, pritet që të bëhet një marveshe graduale. Ne që disa dit kemi diskutue, por kemi premtue, na kam premtue se do të realizuhet gradualisht. Një aspekt në bende në shtasë është mirë, po qyrëm në mas 30 dite që se realizuhet në diçka në mundëm prapë me vazhdu greven, se greven nuk u ndërprerë, po veç u pezullue. Se greven se kena ndërprerë, po kena me shku me do kriterë ma të repta, jo si kur kjo. Ne jemi dolë për greve duke ju besue institucioneve të Kosovës e duke ju besue stafit menaxhues kombinati Trepça për këtë marrëveshje që e kemi bënë.